përshëndetjen zënë të dashur. Unë që uëm Lerim mesim dënës e matematikës. Sot do të mësojmë për zbatimi i teoreme së Pitagoras në tre këndësh. Këtë njësi mesimore e gjeni të klibri Matematika 8, faqe 106. Zbatimi i teoreme së Pitagoras në tre këndësh. Teorema Pitagoras në mundëson të njësojmë gjatsin hipotenuzës kur dihet gjatësia e kateteve të ti ose të njësojmë gjatësin e njëres katet kur dihet gjatësia hipotenuzës dhe katetit tjetër Pra, thonë me fjallë të tjera, teorema e Pitagores na mundë dëson të njësojmë hipotenuzën nëse edhim katetin o dhe katetin bë apo na mundë dëson të njësojmë katetin o nëse edhim katetin B dhe hipotenuzën. Apo, na mundëson të njësojmë katetin B nëse edhim katetin A dhe hipotenuzën. Pra, shprejet me formulen C në 4 e barabart me A në 4 plus B në 4 orë, nëse e njësojmë hipotenuzën. Apo, nëse njësojmë katetin A, shprejet në onë të formulës A në 4 e barabart A c në katror minus b në katror. Apo nëse dojmë të njësojmë katetin b, shprejmë me onë të formullës. b në katror e barabart me c në katror minus a në katror. Shembul një, të njësohet gjatsia hipotenuzës c të tre këndëshit këndrejt nëse gjatsit e kateteve janë. Në në, kateti a është i barabart me një, plote, një e një pesta centimetër, dhe kateti B është i barabart me një e plotë 35 cm. Dhe në B, kateti A është i barabart me 0.3 cm dhe kateti B është i barabart me 0.4 cm. Tani shohim zhjidhjen. C në 4 orë e barabart me A në 4 plus B në 4 orë. Aplikujmë teoremen e Pitagoras që në katror e barabart me një e plota e një e pesta centimetr kajt në katror, plus një e plot e e pesta centimetr kajt në katror. C në katror e barabart krymë veprimin brenda klopave, 6,5 cm krejt në katror, plus krymë veprimin përseri brenda klopave, 8,5 cm në katror. Tanin grismi në katror brenda klopave. Cënë e katror e barabart me 36,25 cm në katror, plus 64,25 cm në katror. Ta një gjejmë emrusin e përbashkët, Shohim qartë që emrusi për përbashkët është 25 që andaj kemi cënë e katëror e barabart me 25 emrusin e përbashkët, 36 plus 64 është 100 cm në 4 orë. Tani, 100 thyrë për 25 është e barabart me 4, andaj kemi, që në 4 orë e barabart me 4 cm në 4 orë. Rënjezojmë, që e barabart me rënja 4 cm në 4 orë. Cëja e barabart me 2 cm. Pra, gjetëm hipotenuzën e cila është 2 cm. 6 Tani shohim zgjidhjen në ndë. C në 4 orë, e barabart me A në 4 plus B në 4 orë. Aplikojmë për sëri për teoremen e Pitagoras. C në 4 orë, e barabart, zëvendësojmë vlerën e katetit A dhe katetit B. 0.3 cm në 4 plus 0.4 cm në 4 orë. Co so, në katëror e barabartë, 0.3 kur të ngrisim në katëror në jepë 0.09 cm në katëror. Plus 0.4 kur të ngrisim në katëror në jepë 0.16 cm në katëror. Krymë vë e mbledhjes, co so, në katëror e barabartë me 0.25 cm në katëror. Rënjëzojmë, co so, e barabartë me rënjëja e 0.25 cm në katëror. C e barabart me rënja e 25, 0.25 është 0.5, andaj kemi C e barabart me 0.5 cm. Pra, hipotenuza tek dëtyra në B është 0.5 cm. Shambull të, të njësohet gjatsia e katetit B të trekëndëshit këndrejt nëse është dhenë gjatësia hipotenuzës dhe katetit tjetër, që e barabart me 5 cm, dhe kateti A e barabart me 1 e plotë e 2 e 5 cm. Shohim zgjidhjen. Kemi me gjithë katetin B. Tha me heret që nëse është dhenët hipotenuza dhe njëri katet, atëherë njësojmë me katetin tjetër gëtë rast me katetin B, andaj kemi B në 4 orë e barabart me C në 4 orë minus A në 4 orë. B në 4 orë e barabart, zëvëndësojmë lere e hipotenuzës dhe katetit ta, 5 cm në 4 orë minus 1,25 cm në 4 orë. B në 4 orë e barabart, 5 kur të ngrisim në 4 orë në jep 25 cm në 4 orë, minus kryim veprimin brenda klapave, edhe kemi 7 thyë për 5 cm krejt në 4 orë. Bën e 4 orë e barabart me 25 cm në 4 orë minus krymë ngrisin në 4 orë vlerën brenda klopave, 7 në 4 orë në jep 49, 5 në 4 orë në jep 25, andaj kemë minus 49 të 25 cm në 4 orë. Gjej me mrusin e përbashkët, i cili është 25 qëtë, Andaj kemi bëne e barabart me 25 herë. 25 cm katror minus 49 cm bë në katror. Bëne katror e barabart 25 herë 25 cm në katror bëjnë 625 cm në katror minus 49 cm në katror thyë për 25. Krymë veprimin e zbritjes tek numërusi, bënë në 4 orë e barabartë me 576 cm në 4 orë, thyë për 25. Rënjëzojmë, bëja e barabartë me, rënja 4 orë e 576 cm në 4 orë, thyë për 25. Rënja 576 është 24, rënja 5 është 5, andaj kemi, bëbara bartme, 24 thyrë për 5 cm. Shembol 3, syprina e tre këndëshit këndrejt me katet A e barabart me 16 cm është së barabart me 96 cm katror. Të njësohet, perimetri i drejtë këndëshit, një rabrin e të cilit është e barabart me hipotenuzën e tre këndëshit, ndërsa syprina është e barabart me syprinën e tre këndëshit shohim në figur 3K dëshën. Shihet qartë që njëra brinj e drejtëkëndshit është e barabartë me hipotenuzën C dhe syprina si përfaqës së drejtëkëndshit është e barabartë me syprinën e trekëndshit. Pra, syprina si përfaqës së drejtëkëndshit është 96 cm e gjashtë centimetrë në katrorë. shohim zgjidhjen. Dim që suprinës i përfaqës së tre kënshit shprejt me anë të formulës, së barabart me nje dytë a herë bë. Zëvëndësojmë vlerën lartë të suprinës, e cila është 96 cm në katërorë, e barabart me nje dytën, zëvëndësojmë vlerën e asë dhe gjejmë katetin bë. 16 cm herë bë pjestojmë me 2 që ta eliminojmë dyshin tek 16, që tek kateti A. A ndaj kemi 2 herë 96 cm në dhjetë në katëror, e barabart me 16 cm herë B. 2 herë në bojnë 192 cm në katëror, e barabart me 16 cm herë B. Pjestojmë me 16 cm, 192 cm në katëror, thyë për 16 e parabart me B. Katërori me cm thjeshtohet, 192 thyë për 16 është 12, andaj kateti B është 12 cm. Pra, gjetëm katetin B, i cili është 12 cm. Tani, duke aplikuar teoremin e Pitagores, gjejmë hipotenuzën. Cënë e katëror e barabart me B. A e 4 or, plus kjo është bënë A orë. kemi, katetin A e kemi 16 cm, katetin B e kemi 12 cm, andaj i zavendësojmë lejrat e tyre. 16 cm në 4 or, plus 12 cm në 4 orë. Cë në 4 or, e barabartë, 16, kur ngritët në 4 orë, në jebë 256 cm në 4 or, plus 12, kur të ngrisim në 4 orë, në jebë 144 cm në katror. Kryen veprimin e bledhjes, andaj kemi cë në katror e barabart me 400 cm në katror. Rënjezojmë cë e barabart me rënja 400 cm në katror. Dim që rënja 400 cm që të është 20 andaj kemi cë e barabart 20 cm. Pro, gjetëm gjatësine hipotenuzës e cila është 20 cm. Tani, dim që syprina si përfaqës së drejtë kënshit shprejet me anë të formule, së e barabart me A herë B, në rastin tonë e kem C herë X. Së e barabart me C herë X, zërëndësojmë vlerat e sës, ku kemi thonë që syprina si përfaqës së tre këndëshit është e barabart me syprina e si përfaqës së drejtë kënshit, në këtë rast është 96 djetë cm në katë rorë. Dhe, hipotenuzën që e gjetëm, është 20 cm. Andaj zavendësojmë vlerat, 96 cm në katror e barabart me 20 cm herë x-in nuk edhim, e dim, e shënojmë herë x. Pjestojna me 20 cm, andaj kemi 96 cm në katror, ty për 20 cm e barabart me x. Katrori me cm në thjeshtuat, 96 pjestu me 20 na jep 4.8, andaj kemi x e bëna me 4.8. Pra, gjatësia e brinjit x është 4.8. Ta një gjejmë perimetrin, dim që perimetri i drejtë kënëshit është e bëna me 2a plus 2b, po në rastin tonë e kemë 2 herë x plus 2 herë c. Perimetri e barabart me 2x plus c e zavendësojmë vlerën e x-it dhe e zavendësojmë vlerën e c-s. P me 2 herë 4.8 cm plus 20 cm. P me 2 herë 24.8 cm, pra krytëm dhe brenda klopave, i cili 4.8 plus 20 na jep 24.8 cm. Tani shumëzojmë, P me 2 herë 24.8 na jep 49.6 cm. Pra, perimetri i drejtë këndshit është i barabart me 49.6 cm. Pra, në zënës të dashur, pomë se si e njësuam perimetrin e drejtë këndshit të kërkuar në dëtyrë. Në zënës të dashur, besë me shpresën që me keni kuptuar. Falimin derit për vëmendje, mendje, miru pafshim në orën tjetë.